Përshëndetje dhe mirëser, do të miq të oferta e ditës. Rishihemi përsëri në një episod tjetër për cilë të kjo një prej destinacioneve më të preferuara dhe më egzotike si që është Hurgada. Do të keni mundësin për të parë më të bukurën e natyrës, por gjithashtu edhe më të bukurën e krijuar nga dora e njeriut. Për të ndjerë se në një epok tjetër, do të keni mundësin për të aksesuar Cleopatra Luxury Makadi. Një resort i vendosur në gjirin e Makadit në Hurgada është një prej resorteve më të bukura, i cili do t'ju jap akses edhe në kompleksin e pishinave, gjithashtu në plazhin privat pranë detit të natyrës koralore fantastike siç është deti i kuq, por gjithashtu edhe lagunat e mrekullueshme. Do të keni mundësi të akomodoheni në një sër dhomash, të cilat janë të kategorive të ndryshme, por të gjitha janë në një emërues të përbashkët. Janë tepër komforte dhe gjithashtu ofrojnë shumë dritë dhe pamje të mrekullueshme të gjithë zonës përreth. Gjithashtu mund shkoni si çift, si familje apo gjithashtu edhe në një grup shoqëror për të pasur këto pamje fantastike me të gjitha facilitetet e nevojshme brenda dhomës, por që ne nuk duam t'ju mbajmë vetëm brenda katër mureve të dhomës sepse do të ketë një sër aktivitetesh në ambientet përreth. Janë shumë metra katror të cilat do të keni mundësinë për t'i shijuar me aktivitete të ndryshme gjatë ditës. Këtu mund të shohim tenis për shembull, për cilat ata, për gjithë ata që ndoshta edhe nuk e din mirë pse jo të keni eksperiencë për të mësuar ndoshta ato lëvizjet bazike. Do të keni mundësinë për të luajtur lojrat me shigjeta, një eksperiencë tjetër e veçantë për ndoshta edhe për meshkuj, por edhe për femra. Instruktorët siç mund të shihni janë aty pas jush për t'ju aksesuar dhe për t'ju dhënë ndihmën gjatë gjithë kohës, ndërkohë që e gjithë struktura e Cleopatra Luxury Resort është luksoze dhe së brendshme, pra është arreduar dhe dizajnuar në të tillë formë për të ndjerë luksin e vërtet dhe pse jo për të ndjerë relaksin maksimal si në rastin e spas, pra trajtime të ndryshme të masazhit, hidromasazh për shembull, por gjithashtu edhe një sër trajtimesh siç është hamami turk ose teknika të ndryshme të tjera të cilat janë të refleksologjisë, trajtime me bal, dhomat e avullit, dhomat e kripës apo edhe thjesht trajtim në diell siç ne mund të shohim në këtë rast pranë pishinës, pra buz pishinës. Janë edhe një sër sportesh ujore të cilat do të keni mundësinë për të pasur fare pranë Cleopatra Luxury Makadi, për të realizuar windsurfing, për të realizuar scuba diving, për të realizuar snorkeling apo edhe një sër teknikash të tjera të cilat ndoshta nuk jam kaq ekspertë për t'i ditur të gjitha, por që do të jetë një eksperiencë e plot dhe kujtime të veçanta dhe pse jo për të pasuruar edhe CV-n tuaj në thonjza duke marrë një certifikat që e keni ndjekur X kurs. Do të keni mundësinë gjithashtu edhe për të bërë xhirot mrekullueshme nëpërmjet disa varkave të vogla të cilat do t'ju njohin akoma edhe më shumë me xhirin Makadi dhe pse jo të shihni guvat fantastike që të cilat ndodhen fare pranë Cleopatra Luxury Makadi, pra në gjirin Makadi në Hurgada dhe kemi thënë është një prej zonave me bukurit natyrore më të shumta. Ky është një resort i cili ofrohet tek ju në një çmim promocional sot edhe nesër, por për të mësuar më shumë do të keni mundësinë për të kontaktuar nëpërmjet dy formave tona të kontaktit, një telefonat në numrin 069 710 1311 apo gjithashtu dhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS member. Transferta pra nga Tirana drejt Hurgadës do të jetë me një charter tepër komod dhe gjithashtu edhe nga aeroporti drejt resortit për pak minuta sepse Hurgada dhe resorti do të jenë shumë fare pranë. Do të keni mundësinë gjithashtu dhe çdo gjë dhe çdo detaj është i menduar nga stafi VAS Tour Operator. Kështu që nuk ka mbetur asgjë tjetër përveç se për rezervimin tuaj. Ta vendosni që ky është vendi për të realizuar pushimet dhe më pas për gjithçka tjetër mendon stafi VAS Tour Operator. Kjo ishte oferta e ditës për sot. Së bashku do të rishihemi në oferta të tjera me episode të tjera dhe resorte po kaq fantastike. Deri atëherë, mirupafshim dhe ditë të këndshme.